Apo koncentruješ për dilën po, me rrëp në shaj. Unë shatë të ljuës këta, unë shatë. Ljuje? Shpejt me ljuje. Se? Dorë se me ke bu peqësode, po, po pe duhanë. Rrush dhe amazitin. A mulla? Nalu, nalu veç parë. Qakije? Qakije, po? Mas njësë të dvjerë në usë gjatë i këtu, që me këshu të rritë. Më s'kina dojnë në udhe, më se kina i femën tjetër, që ti kina prishë rëna, ta që o puna, vlerë. Falë, babë, që aki. Kështë janë se puna?